Është bashkuar mua në studio deputeti Partisë Socialiste zoti Petro Kolçi. Zoti Kolçi, kënaqësi t'ju kem studio për herë të parë. Përshëndetje. Paç kam në mbar në këtë studio. Të njëjtën gjë se ka qenë kohë Mercatos edhe në gazetari. Edhe unë juroj shumë sukses duke filluar nga dita e nesërme që shënon edhe nisjen e parlamentit të ri. Do doja të pyesja për objektivat tuaja në radhë parë personale si politikan mjaft aktiv në jetën publike në Shqipëri, por edhe për socialistët tashmë në një mandat të tretë. Është padyshim historike në Shqipërinë pluraliste dhe për mirë apo për keq besoj dhe të regoj koha. Sigurisht për mirë, unë nga njërë them që është fillimi i mandatit të dytë tetë vjeçare. Por nuk mjafton një fjale vetme, as një, të themi, angazhim politik dhe shpirtëror. Ky mandati i tretë do të jetë një mandat pune. Besoj se ne kemi dëshmuar edhe në tetë vitet e shkura që përfaqësojmë një fuqi punë të jashtëzakonshme, pra një angazhim dhe një model i një vullneti për të punuar pa pushim për të zhvilluar vendin. Sigurisht në fillim kapacitete institucionale, por pastaj edhe projekte nga më të ndryshme të gjitha niveleve, qofshin këto projekte madhore apo dhe projekte të nivelit vendor, lokal, që besoj në 8 vite kanë dëshmuar se i kanë dhënë shoqërisë dhe qytetarëve hapësira të reja zhvillimi dhe mirëqenje. Sigurisht një vend si Shqipëria, që nuk është thjesht një vend që po mbyll tranzicionin, por me një trashëgimi shumë të varfër, ka nevojë për shumë më tepër dhe mendoj se ky mandati i tretë do të jetë pikërisht shpalosje dhe justifikimi asaj votet të dhënë thuaj se mënyrë plebishitare 25 prill, sepse të marrësh aq vota mbas 8 vitesh qeverisje, sigurisht është një mandat i fortë. Zoti Kolçi, kryeministri ka nisur që të kritikoj edhe të këqint brenda radhëve të veta, ju madje keni qenë edhe në konkret duke depozituar dhe pa di në SPAK. Si do të procedohet në vijim me këtë çështje? Do të ketë një pastrim ndoshta të Partisë Socialiste, do të vazhdoj kjo fushat për të goditur ndoshta element negativ? Shikon, nuk besoj se do ketë në një operacion së pastrimi, sepse mendoj se të ishte një platformë e gabuar, por ka nevoj për reflektim, pra ka nevoj që gjithë, po themi, vlerësimet e qytetarve, të komuniteteve ku ne jemi politikisht të angazhuar dhe pastaj si përfaqësues të tyre kemi dhe detyrime të tjera, që të reagojmë. Pra në përputhje me këto vlerësime duhet reagojmë. Dhe mendoj se një nga problemet që ka sot vendi dhe politika dhe në mënyrë të veçantë Partia Socialiste është konflikti i interesit mes saj dhe administratës. Pra në shumë raste kemi një ndërthurje të strukturës partisë me administratën dhe një farë mënyre ka një lloj ndërkapjeje nga e cila ne duhet të shlirohemi. Ndërkohë shumë figurat administratës janë konsumuar edhe në nivel qendror dhe në nivel vendor. Dhe këtu ka nevojë për një qëndrim, po themi, shumë të prerë, edhe me kritere më të qarta, në mënyrë që kjo ndërhyrje të sjellë atë që kërkojnë qytetarët. Pra një shërbim më të mirë, ndeshmëri në dhënien e këtyre shërbimeve, dhe patjetër shumë më tepër shpejtësi dhe respekt të ligjit në çdo hap. Sepse shërbimet që jep administrata nuk janë privilegje që, po themi, i falin zyrtarët, qofshin ata në nivel drejtori apo dhe tjerët, po janë detyrime ligjore. Pra qytetari, kur merr një shërbim, bie fjala një shërbim në kadastr, duhet të jetë mirënjohës ligjit dhe vendimeve të qeverisë, dhe jo pa tjetër ca zyrtarutësve që në një farë mënyre janë bërë shpesh postobloqe në raport me ligjin dhe moralin qeverisës. Kështu që këtu mendoj se ka nevojë për të ndryrë.
Nga ana tjetër, dihet që në Shqipëri ka një botë kriminale, që është shumë e konsoliduar në shumë vite, e cila vazhdimisht vepron. Edhe kur të mos jemi më në këtë jetë unë edhe ti, lufta ndaj korrupsionit do të jetë vazhdimisht dhe lufta ndaj krimit, po mendoj se edhe në këtë fushë ka nevojë për një ndryshim dhe prandaj edhe u bë reforma në drejtësi, dhe të gjithë theksojnë që efektet e kësaj reforme duhet të jenë edhe më, po themi, më të prekshme. Edhe në këtë rast unë ju dini kam folur për rastin e Fierit, ka nevojë që këto efektet e kësaj reforme, efektet e SPAK-ut të jenë më të prekshme, sepse grupe ndryshme kriminale, deri nga ato po themi që janë marrë me krimet e rënda, siç është trafiku i drogës, sot të kamufluar në emër subjektesh po themi ekonomike, vazhdojnë të zgjasin duar drejt financave publike. Kjo është reale, ata shpesh bëjnë bile dhe presion ndaj zyrtarëve, bëjnë presion ndaj konkurentëve, pra ndaj subjekteve konkurente, apo dhe bashkunojnë me zyrtarë caktuar. Pra, kjo është pak a shumë skema me cilën ata veprojnë. Këtu ka nevojë për të ndryrë. Pra, nga njëra anë duhet ndryrë dhe politika, pra që gjithë figurat e konsumuara të kësaj administrate dhe që domthonë në vlerësimin e qytetarëve janë shumë të dyshuar për edhe për marrëdhënie të tilla, duhet të hiqen nga administrata dhe nga ana tjetër kuptohet që është ndërhyrja e ligjit, institucionet ligjzbatuese që e kanë drejt për drejti sipas ligjit të veprojnë ndaj figurave të tilla, të cilat rënojnë institucionet, rënojnë marrëdhëniet e qytetarëve me shtetin dhe pa dyshim i shkaktojnë dëme të mëdha interesave publike dhe sidomos financave publike. Zoti Koçi, është komentuar shumë edhe ndryshimi brenda strukturës Partisë Socialiste, por dhe ato ndryshimet e pakta që u bën në kabinetin qeverisës, në një sens, pra ju jeni pa dyshim një nga xhaketat e vjetra, po themi, të Partisë Socialiste. Duket sikur ka humbur. Andaj se mora xhaketën me vete, se dija që mund të thoj, po. Dhe pyetja ime ka të bëjë me faktin se duket sikur ka humbur disi ai pasioni i ose ajo lufta pasionante, në thonjza po them, e Partisë Socialiste kur debatoi me aq vrull dhe me aq ndoshta vendosmëri për kauzat që besoheshin si drejta nga dikush apo nga dikush tjetër. Shiko, pra duket sigur Partia Socialiste nuk e ka më atë debatin. Unë jam me konceptin e përvojës, me thënë drejtën. Domethënë, shteti nuk bëhet me njerëz pa përvojë. Sigurisht që bëhen dhe eksperimenta apo futen, po themi, talente që mund të kenë spikatur edhe brenda një periudhe të shkurtër ose të afërt me momentin kur formatohet një, po themi, një strukturë qeverisës. Në këtë rast është, po themi, struktura qendrore, është vetë qeveria. Ndërsa për sa i përket partisë, mendoj se angazhimi për të bërë një statut të ri i përmbledh të gjitha këto që thoni ju. Pra, çdo mundësi për të bërë debat, për të propozuar, për të sjellë ndryshimin, është pikërisht e ka shansin te ky proces i hartimit të një statuti të ri. Gjykoj që fryma, po themi, konservatore, ose ajo që, si thuash, përpiqet të mbërthehet në një traditë vjetër, është një frymë që, si thuash, në vitet që ne kemi kaluar, është provuar që nuk jep dot rezultat. Pra, ne kemi nevojë që të kemi një parti që gjithmonë është në ndryshim. Një parti që nuk di të ndryshohet, është një parti që vdes. Për shembull, pse ndodh që opozita është e dobët? Pikërisht sepse është mbërthyer në frymën e vjetër të Berishës dhe nuk shpëtuhet dot prej saj. Dhe në qoftë se kemi ne sot një përpjekje të Shtetit Bashkuar për që bën presion për ta pastruar politikën dhe për të bërë ndryshimin në Partinë Demokratike, kjo nuk është sepse bie fjala mund të kenë një inat personal amerikanët me Sali Berishën. Domthonë është një shtet i madh, s'mund veproj kështu. Problemi është që ata duan një demokraci më produktive. Dhe një demokraci më produktive, padyshim që bëhet e tillë kur dhe partitë që janë në skenën politike janë parti që kanë aftësinë për të ndryshuar.
Dhe pikërisht ky investim amerikanëve në PD, në këtë aspekt flas, është pikërisht një investim për ta sjellë edhe Partinë Demokratike në një standard konkurrence. Domthonë, duke patur një kapacitet më konkurent Partia Demokratike, atëherë vetë demokracia në vend mendoj se do bëhet më produktive, pra dhe do kemi besoj edhe një shtet më produktiv, më institucional etj. Sepse shteti në fund-fundit është produkt i shoqërisë dhe shoqëria politikisht shprehet nëpërmjet partive politike dhe kryesisht nëpërmjet një partie apo po them një koalicioni, teorikisht po flas, që është në majorancë dhe asaj apo atyre që janë në opozitë. Pra, sa më fort jetë konkurenca, aq më produktive është demokracia. Këtu nuk e kam fjalën për konkurencë fizike, domethënë për të sulmuar kryeministrinë edhe kuvendin. Fjala është për një konkurencë me po themi injeksione demokracie dhe shtetbërse, jo me angazhime dhe aksione kundër shtetit. Domethënë ti duke luftuar shtetin nuk mund të prodhosh demokraci as progres. Kështu që unë besoj se në këtë frymë ecën Partia Socialiste, pra ka aftësinë për të vetë ndryshuar dhe sekretariati i ri, angazhimi për të bërë një statut të ri, duke patur parasysh dhe disa nga këto fenomene që thash unë. Pra, si mund të shmangim në konfliktin e interesit mes partisë strukturës politike dhe administratës, bie fjala, mund të jetë një nga, po themi, investimet që te statuti i ri kjo të shmangim. Zoti Koçi, dhe një pyetje sa i përket raporteve me opozitën. Partia Socialiste është padyshim në momentin e saj më të fort në pluralizëm, gjithsesi demokracia nuk është çështje, jo vetëm çështje force, por edhe bashkë ekzistence. Për ndryshe do të ishte vendimi i dy uqërve dhe një dele se çfarë do të hanë për drek. Nga kjo logjik, ka një farë detyrimi majoranca, pra Partia Socialiste, që të bashkë ekzistojë me opozitën? Shiko, unë gjykoj, pavarësisht se në këtë rast mund të jem unë konflikt interesi, sepse jam përfaqësues i Partisë Socialiste, por besoj është dëshmuar ndër vite që Partia Socialiste i ka shtrirë dorën opozitës në kuptimin e shfrytëzimit të hapësirave të bashkëpunimit, sidomos në parlament. Besoj unë që ato ngjarjet e dikurshme parlamentare, kur kryetarët apo kryetarët e kuvendit kanë qenë të Partisë Demokratike, nuk janë përsëritur më. Pra opozita ka pasur gjithmonë hapësirën e nevojshme për të vetë shprehur dhe për të shpalosur alternativat e veta. Fund fundit, demokracia është konkurenca alternativash. Pra, nëse alternativa është me Molotov, me Djegi e tjere tjere, kuptohet që hapësira e bashkëpunimit është e vogël. Por, nëse alternativa dhe opozitës është, po themi, institucionalizmi, po themi propozimet konkrete që lidhen me ligjet, me formimin e institucioneve tjere tjere, si që mund tjetë për shumë dhe vijimi reformës në drejtësi, kuptohet që atëre dhe mundësia, sepse bëhet fjalë për një bashkëjetes civile, jo bashkëjetes luftarake. Pra, në një bashkëjetes civile kuptohet që komunikimi bëhet më produktiv edhe, po themi, zbutet dhe shpirti politik i palëve. Pra, kurse nëse dikush mban qëndrime, po themi, luftarake, ose paramilitare, kuptohet që shpirti politik nuk zbutet, por përkundrazi jashtë përsohet. E qartë, zoti Koçi, unë falenderoj që ishe në studio. Faleminderit për ftesën.